Lutje pas namazit të pasdites, ikindis. Faljen e mëkateve ja kërkoi vetëm Allahut, përveç të cilit nuk ka zot tjetër. Ai është i gjalli, i përjetshmi, i gjithëmshirshmi, mëshirploti. Zotëruesi të madhështisë së nderimit, i lutem të pranoj pendimin tim. Pendimin e një robi të vogël, të nënshtruar, të munduar, të mjeruar, të përulur, punëtor me mëditje, i cili nuk ka fuqi të sjellë vetes as ndonjë dobi e as të shkaktojë ndonjë dëm. Nuk ka fuqi as të vdes e as të jap jetë e as të ringjall pas vdekjes. O Zoti im, me ty kërkoj mbrojtje prej shpirtit të pangopshëm, prej zemrës që nuk nënshtrohet, prej diturisë së padobishme, prej namazit që nuk ngjitet lartë dhe prej lutjes që nuk dëgjohet. O Zoti im, ty të kërkoj lehtësim pas vështirësis, largim të pësimit dhe mirëqenje pas shtrëngesës. O Zoti im, çdo mirësi që kemi është vetëm prej Teje, nuk ka Zot tjetër përveç Teje, vetëm ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para Teje pendohem.